partia e liris për të ndjekur Zotin Meta. Progres raporti bëj energjin e rinovushme i dërzuar nga qeveria në Eurostat pohon dështimin më të thell në sektorin energjitik. Beqanërisht dështimin për rritjen e kapaciteteve prodhuese të energjis nga burimet e rinovushme dhe të skemës bështetëse për promovimin e gjenerimit të energjis fotovoltaike. Si pas ti raporti tartuar nga vetë Ministria e Energjisë, pranohet dështimi thellë në prodhimin e kulturave bujësore të dedikuara për prodhimin e energjisë, ndërko që jebet zero informacion për energjin e prodhuar nga mbetjet urbane të biodegradueshme. Rezulton se qeveria nuk ka përmbushur asë një detyr, si pas planit konsoliduar dhe primit për burimet e rinovueshme të energjisë, ku për gjatë viteve 2019-2020 do të installoheshin centrale me kapacitete për e 490 MW nga energjë e prodhuar nga burimet e rinovueshme fotovoltaike. Duat ju rikujtoj se Partia Liris në mbështetje të kërkesave të kliende privat dhe familjarë, për kohësh ka depozituar në kuvënd për e klijqin për sektorin e energjis elektrike, kundrë të tjera propozon që për vetë prodhusit, ndërtimi i kapaciteteve të energjis nga burimet e rinovueshme deri në 2 MW, që prodhojnë energji elektrike nga djeli, të miratojnë drejt për drejt lejet nga operatori i shpërndarjes. Pra të hiqen gjithë pengesat burokratike, administrative, korruptive. Sepse ne besojnë se kjo është interesi i qytetarve, i konsumatorve, i si përmarzve, por, ju vetëm kaqë, është edhe një interes më i gjërë publikë sepse duke gjykuar në këtë mënyrë në uvim në ndim familjeve dhe biznesve që nuk e përballojnë dot koston aktuale të çmimit të energjisë elektrike dhe kontribuojmë që të jepet fund korrupsionit të importit të energjisë elektrike. Për të ndalur korrupsionin e shfrenuar në sistemin energjetik, së fundmi jemi njohur dhe me raportin e kontrollit të lartë të shtetit, që citon se kaskada e drinit është keq menaxhuar e për rrëdhoi importet janë bërë me qmime shumë më të larta se sa tregu, duke glabruar në këtë mënyrë disa qindra milion euro. Konkretisht, kontroli i lartë i shteti vlerëson se keq menagjimi kaskadës drinit, soli si pasoj, rënjen e rezervës hidroenergjitike në rikjen e firëzës dhe rritin e kërkesës për import e energjis elektrike në imperiud që përkon me qmime shumë të larta të energjis elektrike në bursë. Vlera importit të energjis elektrike për 6 mujorin e parë të vitit 2022 u rrit me 156% krasuar me vlerën e këtyre importve një vit më parë, pra në vitin 2021. Shpenzimet për blerën e energjiz nga importi për vitin 2021 dhe gjashmëllorën e parë të vitit 2022 arritën vlerën e 659 milion euro thuhet në auditimin e kontrolit të lartë të shtetit. Pra shtë i qartë, se qeveria ka interes vetëm që të shtohet dhe të vazhdoj korupcioni në sektorin e një legjis elektrike dhe qytetarët të vazhdojnë të grabiten. Veçanërish në kushtet, kur për dy termocentralet lundruse që u morën me qëra dhëvjeqare për të mbuluar kërkesën për energji elektrike në këtë periudë krize, nga qëtatorë vitit kaluar e derin shkurt tani 2023, janë shpenzuar mbi 15 milion euro vetëm për qëra dhe mirëmbajtje, nërko nuk është produar asë edhe një megavat energji. Mjaftonin këto qindra milion euro të avulluara, pra të vjedhura, si pasoj e korupcionit, aferave dhe keqë menagjimit të sistemit energjitik për të plotësuar jo vetëm kërkesat e pedagogve që janë kaqë të drejta dhe kaqë legjitime, por edhe pagat e mësuzve, pagat e punojnëzit të sistemit të shëndetsis, e të plot sektorve të tjerë vital. Ndaj, mbështesim fuqimisht edhe protestën e parlemruar të petagogve në datën 22 shkurt, sepse mundësit janë në rrasë se luftojt korupcioni dhe bëhen përgjegjës shkaktart e këtyre cindra milion eurove, që vet auditimi i kontrol të atë shtetit i ka të reguar qartë që jam si pasoj e keqë menagjimit pra e korupcionit. Me di ramën kryeministër, vendi vetëm zhytet në korrupsion. Duke u i parin kontinent për korrupsion, i dytin bot botë për shfet më zambjes. Ndërko që Kosoa vetëm në dy vite, qeverisje, është përmishësuar në mënyrë spektakolare 20 vënde si pas Transpërsi International në luftën kunder korupcionit. Ndaj dhe pagat dhe pensionet në Shqipëri, janë sa gjysë pagave dhe pensioneve në vëndet fëqinje. Ndaj dhe pedagogët tanë kërkojnë edhe ndrojnë që paga e tyre sot të jetë sa e pedagogëve, paga e tyre pas të vjetës të jetë sa që kanë pedagogët e Kosovës